më 28 nëntor, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Luginë të Preshevës, Jonas Musliu, kishte vendosur flamurin kombëtar në ndërtesën e këtij institucioni. Por gjykata për kundërvajtje në Vranjë ka ngritur procedurë ndaj Musliut lidhur me vendosjen e flamurit. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar të akt e ka quajtur si një presion psiqik e politik, jo vetëm ndaj tij, por edhe ndaj të gjithë shqiptarëve. Qëllimi kryesor është ajo presioni edhe psiqik edhe fizik të shqiptarët. Kur e drejtohet për shembull kryetarit të Këshillit Kombëtar se ne çojmë gjyq, dënojmë, e çka prisim për shembull qytetari i Luginës Preshevës. Në kërkesë e nisjes së procedurës për kundërvajtje, mes tjera shtuese i Panderu ka shkel nenin 41 paragrafit 1 të pikës 3 të ligjit mbi përdorimin e stemës, flamurit dhe himnit Republikës së Serbisë. Por çfarë do thot kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Jonas Musliu më 18 shtator, ku do dal para trupit gjykues? Jem shqiptar, identiteti im është shqiptar, edhe kjo është e pa marë parasysh dënimet të cilët janë nga shteti i Serbisë, por ne do thot mes simbolit kombëtar mbrojmë si identitet, që jetojmë këto edhe duhet kjo simbol të valojnë, shlirëshëm Luginë Preshevës. Pavarësisht presioneve, Jonas Musliu ka thënë se shqiptarët në Luginë të Preshevës çdo 28 nëntor do të vendosin flamurin kombëtar. Por ne nuk i jemi asnjëherë që mos ngritet simboli kombëtar shqiptar. Jo vetëm Këshillin Kombëtar, po edhe në godinat e komunave, po edhe në institucione të tjera, sepse këtu jetojnë me shumicë shqiptarë. Luginë Preshevës, këtu ka pas luftë, këtu duhet bëhet zgjidhja e problemit shqiptarëve, megjithatë zgjidhja politike e shqiptarëve. Sipas ligjit për pakicat kombëtare në Serbi, simbolet nacionale, flamuri dhe stema, të cilin e shfrytëzojnë shqiptarët në Luginë, nuk duhet të jetë i njëjtë me simbolet e shteteve të tjera dhe si të tilla, nuk mund të përdorë në institucionet e këti vendi. Por shqiptarët të Luginës gjatë shënimit të festave kombëtare, përdorin flamuri kombëtar, i cili është edhe flamur zyrtar i Republikës së Shqipërisë.